E para njërë dua të saktësoj pak dhe pozicionin tim, po dhe të një pjesë të grupit. Në ofisin e grupit apo në emër të personazhit? Po, kam indicie për në emër të grupit. Në emër të grupit. Po. E para njërë procedurat e KLSH-s janë të përcaktuara, si dhe masat e rekomanduara nga institucioni drejtuar Ministrisë të Financave janë po ashtu të rekomanduarat dhe jo të pranuara nga Ministria e Financave. Në këto kushte, nuk është kompetencë e Komisionit të Ekonomisë të thërresë drejtoresën e buxhetit në momentin që Ministria e Financave nuk i ka pranuar rekomandimet. Dhe ne jemi në shkelje të plotë dhe të rregullores të kuvendit për të thirrur një punojse që ka një Mund masë ta citoni pak, administrative. lutem, se ku e bazon, në cilin lend të rregullores dhe në cilin Jo, të e kemi në të shkelje, pra. mbaroj kryetar, të mbaroj kryetar, sepse nuk ka asnjë lloj procedure të tillë që ne çdo masë administrative që rrëzon nga KLSH-ja të vi në komision dhe të ne të bëjmë dëgjes. Nuk ka ndodhur kur ndonjëherë deri më sot. E para. E dyta. Cilët janë ndërkombëtarët që kanë kërkuar të gjë? Janë me shkresë, me numër protokolli. Unë si nën kryetare, po, institucione ndërkombëtare që kanë kërkuar këtë gjë. Sa po e the pak më përpara që janë të shqetësuar dhe ata. Si nën kryetare këtij komisioni nuk kam dieni për të gjë. Jo, këtë gjeni për nën komisionin një herë tani se Po, okay, nën komisioni është i miratuar dhe me vendim të grupit parlamentar, kështu që Jo, mos e ndrojmë temën kryetar, po flasim për diçka tjetër. Zoti Spa, jo, një sekond. Mos e ngatro. Shiko. Kryetar. Zoti Spa dhe zoti Zoti Shalsi. Ne në Zoti Shalsi, të lutem. Zoti Spa. Po njëra flisni pa, pra një njëra pa sekond. lulet, flet me ta, Tani negocion, ne da jemi një grup kërkëson, parlamentar ndërkohë tash i na që dalin i çna plan... duhen ne këto, kush janë këto, ba kryetar, të regoj lutem, ne, ta mbaroj, çfarë, çfarë, çfarë. Kryetar, të lutem, ta mbaroj. Tani, ne jemi në një grup parlamentar që mendimet e ndryshme i diskutojmë në grupin parlamentar, pa tjetër që kolegës mund të jenë të gjithë në një mëndje, ne kemi dhe për qështet e tjera mendimet të ndryshme, por në fund dilet me një vendim grupi, pavarësi se mendimet tona mund të jenë të kundërta. Po, është të miratuar në mbledhjen e di këtë gjë dhe Zoti Spau është shprehur e ka dhënë mendimin e tij dhe nuk ka asnjë problem për të çështje. Ktu po diskutojmë për dëgjesën me zonjën Mimoza Dhëmbi. Si nën kryetare këtij komisionit nuk kam asnjë njoftim që ne do të bënim një dëgjesë me të, as në rendin e ditës nuk e kemi të përcaktuar, siç e përcakton rregulloria përsëri. Dhe nuk mund të diskutohet në këtë komision, apo të bëhemi ne ndërmjet KLSH-s, apo institucioneve të tjera që janë marë masa nga KLSH-ja, apo ndaj personave të tjerë titular që punojnë në përto institucione, të bëjmë në ndërmjetësin, të bëjmë dëgjesën, të bëjmë rolin e hetuesit. Nëse zonja Moza ka ankimime, ka pa tjetër instancat të tjera ku mund të ankimoj dhe të gjejtë të drejtën e saj, por në asnjë mënyrë nuk mund të vi jo zonja Moza, por askush tjetër person fizik të vi të raportoj këtu tek ne, kur ne e kemi të shkruar qartë në rregullore që vinë raportoj në institucione që janë në varësin tonë. Dhe jo persona, sepse ka pa fund njerës që punojnë në për ministri, apo në për institucione cilat varen nga Komisioni Ekonomisë. Kështu që ne kemi dhënë këtë mendimin tonë, zonja Tabaku ka dhënë mendimin e saj, pa tjetër që këtu jemi në demokraci dhe se cili jep mendimin e ti, por të zbatojmë regulorit, ashtu si janë të përcaktuara. Faleminderit zonja Koti, zonja Mzio.